Mirë mbrëma gostivari krenar, mirë mbrëma gostivari ndryshimit. I dashur Zek, i dashur kryetari i ardhshëm i gostivarit Sebajden, i dashur Bashkim Bartës i listës, miku im Azir, ministri i shëndetësisë dhe shefi i shtabit komunal, të dashur funksionar, deputete, ministra, zavendës ministra, falni nëse harroj dikë, mirë mbrëma gjithëve. E kemi përballë opozitën më të gërditshme, më të shpifur që mund të ekziston. Kemi përballë një opozitë që nuk ka asgjë kombëtare, por ditë e natë thirrët në çështjen kombëtare. Kemi një opozitë që thirrët në beslidhje, por që njëri tjetrit nuk i kanë dhënë besë. E tha dikush nga parafolësit, ata nuk ulën bashkë me një tavolinë, ikin sa më larg njëri tjetrit, qosheve të sallëve në mënyrë që mos t'i kapim me një fotografi së bashku. Kjo vetëm aleancë nuk ë, vetëm beslidhje nuk ë, ky është një koalicion kriminogjen, një koalicion i korrupsionit ku nuk ka asgjë të pastër, asgjë kombëtare dhe asgjë në interes as të gostivarit dhe as të shqiptarëve në përgjithësi. Ata ditë e natë akuzojnë se po rrezikohet marrëveshja e Ohrit. Po ç'bëhet marrëveshja e Ohrit, madje guxojnë të thojnë ata njerëz që para një 4-5 viteve thirrën një farë kuvendi aty dhe e shpallën partinë e tyre, parti të gjelbër, sepse thanë u mbyll çështja kombëtare në vendin tonë. Domthon kur janë në pushtet ata, nuk ka çështje të hapura për sa u përket shqiptarëve, po sa dalin në opozit, bëhet kiameti dhe ç'bëhet çdo gjë. Po çka është marrëveshja e Ohrit? Marrëveshja e Ohrit mund të përmbledhet në 3 pika kryesore, 3 shtylla kryesore. E para padyshim është përfaqësimi i drejtë dhe adekuat. Kur jemi te kjo çështje, e tha Zeka, unë personalisht në qeveri e kam ecur punën e ligjit për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, i cili do duhej të ishte sjellur nga këta në vitin 2003. Por nuk e kanë bërë asnjëherë, sepse nuk u ka interesu përfaqësimi, u ka interesu vetëm pasurimi i tyre personal dhe asgjë tjetër. Ne gjatë këtij viti, për sa i përket përfaqësimit të drejtë dhe adekuat, bëm 2300 punësime shqiptare në sektorin publik. Avancuam 700 shqiptar, të cilët ishin kryesisht të ngujuar në pozita fyse, ato të bashkëpunëtorit të ri, dhe me ardhjen tonë, ata njerëz trokitën në derën e përfaqësuesve tonë në për institucione dhe gjetën përkraje, u avancuan sipas meritës, sipas përvojës, sipas kualifikimeve të tyre, gjë që këta që thirrën në shqiptari dhe në përfaqësim të shqiptarëve në për institucione nuk kanë qenë të interesuar ta bëjnë asnjëherë. Pjesa e dytë e marrëveshjes së Ohrit, siç e dini, ka të bënë me decentralizimin. Edhe kur jemi te decentralizimi, çka kanë bërë mëre këta? Këta për 23 vite në pushtet nuk kanë investuar asnjë cent komunat shqiptare. Këta kanë investuar 1 miliard euro në projektin Shkupin 2014, kanë sjell aty në qendër të Shkupit Sardushana, e ku ta di unë, madje nganjëherë janë gatruar me fotografi, janë fotografuar me Sardushanin dhe kanë thonë ja Josif Bageri mrapa. Ne mbrana këtij mandati qeveritar do investojmë 1 miliard euro në komuna, për t'i dhënë domethënie decentralizimit dhe për ta përkthyer decentralizimin në investime në projekte konkrete. Në këto 15 muaj janë investuar 292 milion euro në komunat në mbar vendit. Vetëm në komunat shqiptare janë investuar 82 milion euro, apo 1/3 e shumës së përgjithshme, sipas një kriteri shumë të thjeshtë që është përndarja e eurove për kokë banori. Gostivar, ku jemi këtu, Gostivar janë investuar për mbi 10 milion euro. Janë diku mbi 50 apo 60 projekte, nuk më kujtohet numri saktësisht, janë shumë projekte të cilat janë realizuar dhe po realizohen në çdo cep të Gostivarit nga kjo qeveri që ata thonë është qeveri anti-shqiptare. Kjo do vazhdojmë investimet gjatë mandatit, sepse vleni pas këtyre zgjedhjeve lokale do vazhdon me punën në qeveri, do vazhdon me përkrajet fuqishme me gjitha komunat shqiptare për të realizuar 300 milion euro investime në komunat shqiptare brenda mandatit tonë qeveritar. Dhe pjesa
E tretë, pjesa e tretë e marrëveshjes së orit, apo shtylla e tretë është gjuha shqipe, padyshim. Këta po thonë, prej se erdhi Vleni në pushtet, është cenu gjuha shqipe. Këta madje shpresuan shumë fort që gjykata kushtetuese, ku aty janë njerëz të votuar nga këta në parlament, dhe ku njëri ish kryetari i gjykatës kushtetuese, gjatë tërë periudha sa lëndët që kundërshtonin ligjin për përdorimin e gjuhëve ishte në gjykatën kushtetuese, nuk e mbylli, por e mbylli mandatin duke u transferuar si deputet i BDI-s në parlament, pra u shpërbly për status quo që e ka majtë në lidhje me lëndët që kontestonin ligjin për përdorimin e gjuhëve. Te kjo pjesë, nuk është që kanë bërë një punë, edhe sa kanë qenë qeveri. Unë mund zjerri 10, ndoshta 100 dokumente zyrtare të nënshkruara nga të gjithë ministrat e BDI-s, përfshirë ish kryeministrin teknik, përfshirë Arben Taravarin si ministër, të nënshkruara vetëm në gjuhën maqedone. Pra këta nuk e kanë respektuar vetë dëgjosin, e kanë mohur vetë gjuhën shqipe sa ishin në institucione. Nuk po e them unë, nuk besoj që është ashtu. Tash, jemi këtu në Gostivar dhe duhet me dojë mos të flasë për zhvillimet që i përmendi pak Zeka, Adnani folën për çfarë ndodhi me Arben Taravarin. Unë sot e kësaj dite, edhe pse isha shumë afër tij, nuk e sqaroj se çfarë ndodhi me Arben Taravarin. Unë e di se Arben Taravari ka pas ofertë për 5 komuna, e kemi negociuar, unë personalisht kam negociuar her pas here për këto komuna në kuadër të Vlenit, ku bënte pjesë Gostivari, po Vrapçishti dhe disa komuna tjera, që ishin padyshim komuna fituese. Arbeni shtirej se po negocion në kuadër të Vlenit, por në anën tjetër takoheshte një ditë po një jo me Ali Ahmetin dhe me emisarët e tij në Shkup. Arbeni u bë i gatshëm ta shkatron Vlenin, për cilin thoshte se është mrekullia që shqiptarët e kanë prit për 2 dekada për një komunë më tepër, hipotetikisht, sepse në fund u pa, ju ofruan një 4 komuna dhe këto 4 komuna i ka të humbura që të gjitha. Arbeni thoshte, a dash do vazhdojmë ande, Aliu na jap 6 komuna dhe ne do e lëm Vlenin me asnjë komunë. Do e shkatrojmë Vlenin, do ngelen pa asnjë dhe nesër në zgjedhje parlamentare do ngelen pa asnjë deputet. Unë natyrisht nuk jam pajtuar me këtë asnjëherë, sepse kemi dhënë kontribut në krijimin e Vlenit, në fitoren e zgjedhjeve të fundit parlamentare dhe në gjitha këto punë bashkarisht që u sqaruan nga parafolësit dhe nga unë. Dhe qëndruam strukturat e Aleancës për Shqiptaren, pjesën ndërmuese, mbase 90% të strukturave vendosën të qëndrojnë në Vlen dhe të ecim bashkarisht në këto zgjedhje lokale, të fitojmë zgjedhjet dhe të vazhdojmë me punët e mira si në nivelin qendror, ashtu edhe në nivelin lokal. Mbase mund ta them edhe këtu, vetë bedeli i Arbenit këtu në komunën e Gostivarit nuk pajtohej me këtë. Mund vjen keq ta them, por Valbonin e kanë marrë peng. Valboni nuk ishte për të shkuar me BDI-n për gjitha arsyet që i sqaruam gjatë kësaj nate këtu. Tash, kjo është në ndërgjegjen e tij, e ka përballë Sebajdinin, ka përballë Bashkimin, një listë të shkëlqyeshme, të cilët në këto zgjedhje që vinë me 19 tetor do e fitojnë Gostivarin dhe do vazhdojmë me qeverisje edhe këtu sepse Gostivari nuk e duron status quo, Gostivari e do ndryshimin, Gostivari çdo herë ka qenë për ndryshim. Sebajdin unë të uroj shumë suksese, të vazhdojsh me gjitha projektet e qeverisë, gjatë mandatit tënë do kesh përkrajen e plot të qeverisë sonë, në mënyrë që Gostivari nga kjo gjendje që e kemi të trashëguar, ta sjellim në një stad tjetër, një stad të zhvillimit, punësimit, dhe mos lejojmë që Gostivarasit të largohen nga vendi. Sepse Halili po thot Gostivari ka humbë këshilltar komunal. Po ajo që nuk e thot Halili është që edhe Kratova ka humbë këshilltar komunal, -4. Edhe Kriva Palanka, edhe Jegunoci -4, edhe Novosela -4, edhe Pečeva, Qendër Zhupa,
Debërca, Kumanova, shumë komuna kanë humbur këshilltar komunal, kjo është e vërtet, për shkak të largimit të banorëve nga vendi jonë, Gostivari është prekur disproporcionalisht, i ka humbur 8 këshilltar komunal, po kjo nuk ka ndodhur vetvetiju, sepse ne kemi vendosur atje lart qeveri që Gostivarin ta dënojmë. Jo. I përmenda gjitha emrat e komunave që kanë humbur këshilltar komunal, dhe kjo ka ndodhur edhe më tepër në pjesën e komunave me shumicë maqedone, po në Gostivar kjo ka ndodhur sepse ka patur largim masiv. Nga Gostivari, brenda 2 regjistrimeve, pra 2021, janë larguar 22.000 banor. 22.000 banor janë sa një Vrapçisht, sa një Likov, ata njerëz nuk janë larguar nga qefi. Ata njerëz janë larguar sepse nuk kanë vende pune, nuk ka investim, po mbi gjitha ajo që është më e dhimbshmja nuk ka perspektivë. Dhe gjatë këtyre 20 viteve që flasim, Arben Taravari ka qenë në pushtet për 2 mandate, 8 vite. Edhe aje ka pjesën e tij të përgjegjësisë në largimin e banorëve të Gostivarit. Po ajo që është më e rëndësishmja, me veprimet që i ka bërë, ai ka amnistuar ata që ishin paraprakisht, e ka amnistuar këtë qeverisjen si në Gostivar, ashtu në nivelin qendror, dhe unë besoj për këtë duhet të ndëshkohet Gostivaras të dashur. Ju falemnderit të gjithëve.